Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu na dy CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Kreu i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori dorëzoi 10 prova të reja për të kaluar testin e vettingut. 33.000 dosje presin ndërkohë shqyrtimin në gjykatën ku kanë mbetur vetëm 2 antarë. Partia Demokratike kërkon hapjen e kutive të votimit të 30 qershorit. Sekretari për çështjet zgjedhore Ivi Kaso shpjegon se paralelizmat me kërkesën e socialistëve 10 vite më parë nuk qëndrojnë. Shkarkohet pas 3 muajsh në detyrë drejtori i përgjithshëm i tatimeve Anton Duro. Shkak për largimin e tij nga detyra mësohet se ka qenë mos realizimi i ardhurave, veçanërisht nga tatimi mbi vlerën e shtuar. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në Ditari në orës 19 këtu na dy CNN do të ndiqni. Zoran Zaev konfirmoi shqetësimet e tij dhe të kancelares Angela Merkel për ndryshime kufinsh mes Kosovës dhe Serbisë. Rrëfimi i tij doli gjatë një kurthi që i ngritën 2 humoristë rusë që u shtirën si ish presidenti i Ukrainës Poroshenko dhe sekretari i përgjithshëm i NATO Jens Stoltenberg. Jep dorëheqjen ambasadori britanik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Sir Kim Derrock u përfshi në një incident pas daljes së emaileve sekrete ku e quante administratën e Trump të ngafët dhe të paaftë. Kreu i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori vazhdon përpjekjet për të dalë i pastër nga vettingu. Ai paraqiti 10 prova të reja për kolegjin e posaçëm të apelimit, të cilit i kërkon rikonfirmim në detyrë. Kryetari i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori paraqiti 10 prova të reja për të bindur gjyqtarët e shkallës së dytë të vettingut në pastërtinë e pasurisë së tij. Kjo seancë është njoftuar rregullisht. Në këtë përballje gjyqësore, Zaganjori është kundër komisionerit publik, i cili kërkon shkarkimin e tij nga detyra për shkak të problemeve me pasurinë. Mes dokumenteve të paraqitura nga kryegjyqtari ishte një korrespondencë mes tij dhe përfaqësuesve të British Council për mënyrën e pagesës së qeras disa vjeçare në një prej pronave të tij. Zaganjori këmbënguli për ligshmërinë e parave të përdorura për shkollimin e 2 fëmijëve jashtë vendit, si edhe për ndërtimin e pasurive të patundshme në Tiranë e Durrës. Unë u përpoqa të bëj më të mirën, sot paraqita edhe 10 dokumente të tjera, të reja, krahas 23 dokumentave që paraqita herën e fundit. Trupa gjyqësore u tërhoq për të vlerësuar marrjen ose jo përsipër për të shqyrtuar dokumentat që dorëzova. Kolegji administroi provat dhe mbylli shqyrtimin gjyqësor duke caktuar datën 17 korrik për seancën e radhës, ku do të dëgjohen konkluzionet përfundimtare të palëve. Por në gjykatën e lartë për momentin kanë mbetur vetëm 2 antarë për shkak se shumë gjykatës nuk e kaluan vettingun. Thuajse 33.000 procese gjyqësore janë të paralizuara. Drejtuesja e KLG-s thotë se në shtator pritet nisjen e emërimet e para. Nga 19, gjykata e lartë aktualisht ka vetëm 2 antarë. Vettingu largoi pjesën më të madhe të tyre. Largime pati gjithashtu për shkak të mbarimit mandateve dhe pensioneve, por nga shtatori kjo situatë do të gjejë zgjedhje, sipas drejtueses së Këshillit të Lartë Gjyqësor, Naurida Llagami, në vjeshtë do të nisin emërimet e reja në këtë gjykatë. Shpallja është bërë dhe është e shpritshme në bazë të procesit të verifikimit, që është një proces që komunikohet ndërmjet gjithë institucioneve, bëhet vlerësimi i pasurisë, vlerësimi i figurës, më pas vlerësimi i kushteve ligjore, vlerësimi i kritereve objektive profesionale dhe nga ana jonë si Këshill, unë jam optimiste që besoj që në vjeshtë ne do kemi një gjykat, do kemi emërimet në këtë gjykatë. Kur them në vjesh, unë mendoj që në shtator ne do jemi gati që të kemi gjykatën e lartë, emërimet e para në gjykatën e lartë. Në vjesh, sipas asaj që u raportua nga Llagami në Komisionin e Ligjeve, pritet të krijohet dhe një tjetër institucion i rëndësishëm i reformës në drejtësi, gjykata e posaçme antikorrupsion. Është gati gjykata e posaçme me 22 gjyqtarë që kanë shprehur pëlqimin dhe në momentin e krijimit të prokurisë posaçme paralelisht do të fillojë punë edhe gjykata e posaçme shpresojmë shtator. 27 gjyqtarë do gjykojnë zyrtarët e lartë që do të vinë në akuzë nga prokuroria e posaçme antikorrupsion. Në shkallën e parë do të jenë 16, ndërsa në apel 11 gjyqtarë. Këshilli i lartë i prokurorisë ka marrë në pyetje 5 prokurorë të tjerë. Kandidatë për prokuror të strukturës posaçme të hetimet mes tyre janë kryeprokurorja e Tiranës Elisabeta Ymeraj, Edvin Kondili dhe Behar Dibra.
Prokurori e Tiranës është pyetur në lidhje me numrin e pakët të hetimeve të zyrtarëve në rangjet e larta të përfshirë në rast të korrupsioni. Vetëm pak javë më parë, Prokuroria e Tiranës mori të pandehur kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha për lobimet në fushatën elektorale 2017-s. Një tjetër dosje ka qenë edhe hetimi grupeve terroriste, apo dhe çështja për ish drejtorin e burgjeve Artur Zotaj. Ndërkohë, Edvin Kondili ka hetuar dosje si ato të bandës Durrësit, Xibrakës, grupin e Admir Tafilit dhe dosjen Lazarati 2. Autoritetet amerikane deportuan një të dënuar për vrasjen e efektivit të Reneas Ibrahim Basha në Lazarat. Ruan Hiraj dyshohet se ishte pjesë e grupit që qëlloi me armë në aksionin e vitit 2015. Një 22 vjeçari përfshirë në vrasjen e efektivit të Reneas Ibrahim Basha në fshatin Lazarat në vitin 2015 u deportua nga Shtetet e Bashkuara. Ruan Hirai, dënuar në mungesë me 15 vite heqje lirie nga gjykata e krimeve të rënda, kishte arritur të shmangej drejtësisë duke u arratisur në Amerikë. Pas një pune një vjeçare në bashkëpunim dhe me zyrën e hetimeve kriminale në ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, policia arriti ta prangostë riun. Në qershor të vitit 2015, 22 vjeçari së bashku me një grup tjetër persona shqylluan me breshëri ndaj mjetit të policisë, ndërsa nga të shtënat mbeti i vrarë Ibrahim Basha si dhe u plagosën 2 efektiv të tjerë. Pas kapjes 11 personave përgjegjës për ngjarje në rënd, gjykata e krimeve të rënda caktoi dënime mesatare prej 20 vitesh, 2 prej të cilave burgime të përjetshme për Albion Alikon dhe Bajram Boçin. Mirë, do të flasim tani për zhvillimet politike. Partia Demokratike kërkon që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'i vërë në dispozicion materialet zgjedhore të 30 qershorit. Do të mësojmë më shumë për këtë kërkesë të Partisë Demokratike me Klementina Cenkollarin. Klementina, mirëmbrëma, përse Partia Demokratike dhe aleatët kërkojnë që t'u vijnë në dispozicion materialet zgjedhore? Po Arlin, në fakt, kërkesa që është depozituar një ditë më parë është firmosur vetëm nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, por kërkesa është e gjitha partive aleate për t'u vënë në dispozicion të gjitha materialet zgjedhore, përmes të cilave Partia Demokratike dhe opozita në tërësi tentojnë të faktojnë atë që kanë denoncuar qysh prej datës 30 qershor, që është manipulimi i procesit zgjedhor, rritja fiktive e numrit të votuesve, po ashtu edhe votimi i personave të cilët nuk kanë qenë fare në Shqipëri në datën 30 qershor. Unë sot kam biseduar me sekretarin për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike, zotin Ivi Kaso, i cili gjithashtu i kthen një përgjigje kritikëve të cilët e shohin këtë lëvizje të Partisë Demokratike të ngjashme me atë hap kutit ose largohu në vitin 2009 të ndërmarrë nga Partia Socialiste aso kohë në opozitë. Sot, thotë Ivi Kaso, nuk mund të ketë një paralelizëm me atë çfarë ndodhi në 2009, pasi ato të 30 qershorin ishin zgjedhje një partijake, madje edhe në këto zgjedhje, thotë ai, Partia Socialiste dhe kryeministri Edi Rama ndërhyn duke manipuluar procesin. Ndjekim argumentet e tij. Një dekadë pasi Edi Rama, atëherë në opozit, i kërkonte Sali Berishës hap kutit ose largohu, janë demokratët që kërkojnë hapjen e materialeve zgjedhore për të faktuar se zgjedhjet u manipuluan. Përballë zërave që flasin për një lëvizje të njëjtë të Partisë Demokratike me socialistët, sekretari për çështjet zgjedhore Ivi Kaso këmbgul se nuk ka vend për paralelizëm. Ishte që Rama në atë kohë kryetari i opozitës hodhi dyshimi mbi gjithë komisionerët e tij, pra pretendimi që ngriti ishte që unë pavarësisht se kam pat 20.000 komisionerë dhe asnjëri prej tyre nuk ka pat asnjë vrejtje në materiale zgjedhore, Berisha mi ka blerë të 20.000 komisionerë. Pra ishte një betejë e Ramës me komisionerët e vet, të cilët presuppozohet që ishin shitur. Nuk është një analogji e tillë. Nuk është një rast i tillë, pasi rasti i cilin, siç e tham, ka të bëjë me një proces monopartiak të organizuar drejtuar vetë nga Rama. Kaso mohon prej razi që me këtë lëvizje Partia Demokratike të ketë njohur 30 qershorin dhe thekson se edhe për 13 tetorin do të jenë struktura drejtuese që do të vendosin. Absolutisht jo. Absolutisht 30 qershor ligjërisht nuk ekziston, në kushtet kur kemi një datë të dekretuar dhe në fuqi nga presidenti i Republikës, pra kemi një dekret në fuqi i cili dekreton datën 13 tetor si datë për zgjedhjet për njësitë e qeverisës vendore, por kemi dhe një gjendje faktike e cila me forcën dhe me dhunën e kartonit, kryesisht nga në Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por dhe nga institucionet të tjera, është bërë fakt tashmë farsa e njohur e datës 30.
ka së shprehet optimiste KQZ do të pranojë kërkesën. Neve në cilësinë tonë si partia më e madhe e opozitës, në cilësinë tonë si parti dhe si subjekt që kemi përfaqësues të përhershëm për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe kemi të drejtë të njihemi me çfarëdo lloj dokumentacioni që të paktën kalon në mbledhjet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Një ditë më parë, përmes një letre të firmosur nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, partitë e koalicionit opozitar i kërkuan KQZ-s t'i vërë në dispozicion të gjitha materialet zgjedhore të 30 qershorit nga listat e votuesve tek tabelat përmbledhëse të rezultateve zgjedhore. Klementina, po sot sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike kërkoi nga gjyqtarët që të mos ligjërojnë mandatet e kryebashkiakëve të rinj. A mund të shpjegojmë se ç'do të thotë kjo kërkesë dhe ndërkohë për aksionin e opozitës në vijim, si do të jetë ai? Po Arlin, në fakt sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike u drejtua gjyqtarëve për të shfrytzuar 2 momentet që i lejon kuadri ligjor për të mos i bërë të vlefshme mandatet e kryetarëve të bashkive të cilat fituan në datën 30 qershor. Alternativa e parë është që të mos shpallen të vlefshëm mandatet e fituara pra në këtë proces zgjedhor dhe alternativa e dytë është që gjyqtarët të mos marrin në shqyrtim kërkesën derisa të shprehet gjykata kushtetuese për dekretin. Zoti Bardhi ka bërë thirrje gjyqtarëve që të i nënshtrohen vullnetit të shqiptarëve sipas tij, të cilët politikisht e refuzuan procesin e 30 qershorit dhe përpasoi edhe kandidatët të cilët fituan në këto zgjedhje. Ndërkohë, një qëndrim për sa i përket asaj që mund të thuhet se është sfida e radhës e Partisë Demokratike, Arlin, që është pikërisht fakti nëse do të lënë zyrat e tyre kryetarët e bashkive të djathta ose jo, duke se një përgjigje për këtë çështje e ka dhënë vetëm pak minuta më parë kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, i cili ndodhet aktualisht në Mallakastër dhe në krah të kryetarit aktual të bashkisë, zotit Kaplanaj, ka deklaruar se ai është një kryetar legjitim derisa të ketë zgjedhje reale. Zoti Basha, në fakt, edhe më herët në takimet me strukturat e Partisë Demokratike, është shprehur se do të mbështeten kandidatët e djathtë në të drejtën e tyre legjitime për të qëndruar në detyrë derisa të ketë pra zgjedhje reale. Megjithatë, një vendimarrje ndoshta do të mund të kemi gjatë ditës së premte, kur pritet që zoti Basha të zhvillojë një takim me kryesinë e Partisë Demokratike, sikurse dhe me ish grupin parlamentar të kësaj force politike. Por më parë u njoftoi edhe një herë të ndjekim thirrjen që ka bërë zoti Gazmend Bardhi sot për gjyqtarët. Partia Demokratike i bëri thirrje gjyqtarëve që të marrin shembullin e shqiptarëve dhe ta bëjnë nul 30 qershorin edhe nga pikpamja juridike, njësoj si qytetarët bën politikisht duke e bojkotuar atë. Gjyqtarët, ku kandidatët e votimeve të shfuqëzuara me dekret presidentit të Republikës do të paraqiten për të marrë mandatin e palishëm, kanë 2 mënyra për të mbrojtur shtetin e së drejtës nga sundimi mafioz i një personit vetëm. Të mos japin mandatet duke vërtetuar pavlefshmërinë e 30 qershorit, ose të pezullojnë gjykimet për shkak se çështja nuk mund të zgjidhet përpara se gjykata kushtetuese të vendosë për dekretet e presidentit të Republikës. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike i referohet nenit 60 të ligjit për veçqeverisjen vendore, pika e parë të cilit thotë se mandati i kryetarit të bashkisë vërtetohet nga gjykata e rrethit gjyqësor në jurisdiksionin e së cilës përfshihet bashkia përkatëse brenda 20 ditëve nga data e shpalljes së rezultatit të zgjedhjes së tij. Bardhi kërkoi gjyqtarëve të mos bëhen prej presionit të vettingut. Nëse gjyqtarët do tregojnë integritet, do t'i binden ligjit dhe nuk do t'i nënshtrohen kërcënimeve me vetting apo me mjete të tjera mafioze të përdorura më parë nga Edi Rama, vendimi i tyre është shumë i thjeshtë, të respektojnë kompetencën kushtetuese të presidentit të Republikës për të shpallur datën e zgjedhjeve vendore në Shqipëri. Ndërkohë që Lulzim Basha ka thirrur të premten mbledhjen e kryesisë dhe ish grupit parlamentar demokrat për të vendosur mbi aksionin e radhës së opozitës, strukturat janë hedhur në veprim. Partia Demokratike e Kukësit paditi komisionerët e qendrave të votimit për krime zgjedhore të falsifikimit të rezultatit të zgjedhjeve dhe shkeljes së fshehtësisë së votimit. Në padi kërkohet sekuestrimi i listës së personave që kanë votuar
për ta krahasuar me sistemin Teams, pasi dyshohet se janë hedhur vota në emër të personave që nuk ndodheshin në Shqipëri. Klementina Cenkollarit falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Analisti dhe eksperti i çështjeve politike Afrim Krasniqi ishte në studion e A2 CNN ku tregoi cilat janë arsyet sipas tij të kësaj lëvizjeje të opozitës. Ai pohon se bëhet fjalë për një lojë politike përmes së cilës opozita kërkon të gjejë një kaos të re. Pozitiv sipas Krasniqit është fakti që opozita po e transferon konfliktin politik nga rruga nëpër institucione, por thotë se është skeptik që KQZ do të pranojë kërkesën. Kërkesën e demokratëve drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për t'i vënë në dispozicion materialet e 30 qershorit, Afrim Krasniqi sheh si zhvillim pozitiv të konfliktit politik. Se parja është lajm i mirë që opozita i adresohet KQZ-s, do thotë ndjek rrugën institucionale të zgjidhjes konflikteve dhe të problematikave të saj në lidhje me zgjedhjet. Çfarë do thotë është një lajm i mirë që i gjithë konflikti politik kalon nga rruga në institucione. Nga studia e 2 CNN ai tregoi cilat mendon se janë arsyet e opozitës në këtë lëvizje. Kam përshtypjen që më shumë është lojë politike. Do opozita ka nevojë për një ushqim, për një kaos të re dhe kjo kaos do ta mbajë disa ditë derisa procedurat i ndjek rrugën e tjerë ligjore. Por a do ta pranojë KQZ kërkesën? Unë jam skeptik që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka pavarësi të tillë, integritet të tillë dhe aftësi të tillë profesionale për të dhënë një përgjigje pozitive. Gjërsa s'ka qenë transparent në materialet jashtë kutive të votimit, nuk pres të jetë transparent brenda kutive të votimit. Afrim Krasniqi tregon 2 specifika teknike që mund të shfrytëzojë KQZ për të refuzuar. Nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve lexon vetëm kodin zgjedhor dhe jo ligjin për drejtën e informimit, atëherë do konsideroj Partitë Demokratike si një subjekt që nuk ka qenë zgjedhur në mënyrë automatike, do ndjek një praktikë përjashtimi, siç ndodhi në rastin kur ajo kërkoi përfaqësim me komisioner. Së dyti është edhe aspekt teknik. Unë vura re që letra publikuar në media përmban firmën e sekretarit përgjithshëm PD-s, po bëhet në emër 6 subjekteve të opozitës. Ciladado qoftë përgjigje, ekziston dhe një mundësi tjetër. I gjithë materiali që lidhet me dokumentacionin zgjedhor, ku përmenden dhe përbën shumicën e elementeve që kërkon nga opozita, zyrtarisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në rastin më të keq është i detyruar t'i adresojë dhe t'i pas 3 muaj t'i depozojë në arkimin e shtetit dhe çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë ka akses dhe ka drejt t'i marrë për qëllime të ndryshme përfshi dhe verifikimi. Por apo imiton opozita e sotme socialistët që në vitin 2009 i kërkonin Sali Berishës hap kutit ose largohu? Është më qesharakës sa ka, se në vitin 2009 Partia Socialiste kërkoi hapjen e kutive dhe nuk e arriti këtë gjë. Në vitin 2011 kërkoi mbylljen e kutive, PD-ja kërkoi hapjen e kutive në Tiranë dhe fitoi kryetarinë e Bashkisë Tiranës. Kështu që kjo është një lojë politike që palët bëjnë. E vërteta është që deri sot nuk janë hapur realisht kutit e votimit. Çfarë bën Afrim Krasniqin të mendojë se opozita po luan politikisht me kutit e votimit? Opozita kishte gjithë mundësitë për të monitoruar nga larg qendrat e votimit në gjithë Shqipëri. Dhe ne kemi parë disa denoncime publike nga aktorë të ndryshëm. Këto raste kaq publike duhet të dërguar urgjent në prokurori. Dhe kodi zgjedhor detyron Komisionin Qendror i Zgjedhjeve që edhe kur nuk ka subjekt dhe kur nuk ka ankesë subjekti, por ka prova publike, fakt publik, t'i marrë në shqyrtim dhe t'i adresojnë në prokurori. Gjë që nuk ka ndodhur deri tani. Shqipëria ka nevojë për transparencë me kutit e votimit, po Krasniqi, por për këtë duhet një kompromis politik sipas tij që të shkohet përtej këtyre zgjedhjeve. Nesër do të nisë zyrtarisht puna për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Komisioni hetimor zhvillon mbledhjen e parë e cila pritet të jetë formale. Të njëjtën komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit Meta zhvillon mbledhjen e parë, përveç ndarjes së detyrave dhe caktimit të sekretariatit dhe 1 apo 2 mbledhjeve që mund të bëhen gjatë këtij muaji, duket se hetimi do t'i lihet në dorë ekspertëve. Të fundit do të mbledhin informacion gjatë verës, ndërsa deputetët do të jenë me pushime, për t'u rikthyer betejës politike për shkarkimin e presidentit në muajin shtator. Por sipas juristit Jordan Daci, gjetjet janë paracaktuar. Në radhë parë nuk ka bazë për të ngritur as komision, jo më për të hetuar sepse vetëm ato çfarë pretendon komisioni vërtetohet midis tjerave që nuk ka shkelje kushtetuese. Si mund quhet shkelje rënd kushtetuese, nxjerrja një akti i cili nuk është akt kushtetues dhe mbi të gjitha nuk ka sjell asnjë pasojë. Do të thonë këto janë absurditete, duket sikur ata kanë arritur një konkluzion pa filluar akoma hetimi, kështu që hetimi do jetë krejtësisht formal dhe jam i sigurt që gjykata kushtetuese do e rrëzojë këtë vendim. Ndërsa nënkryetari i komisionit Alban Zeneli seron se do të shfrytëzohet edhe koha 3 mujore në dispozicion për të kryer hetimin. Pas të objektit të hetimit edhe në planit hetimor që do përcaktoj se deri çfarë mase do të hetohet. Të gjithçka që e përmban objekti i hetimit, gjithçka do të hetohet. Gjithë koha e marrë në dispozicion nga Kuvendi do të jetë 3 muaj.
Duke ju referuar rregullorisë së kuvendit, komisioni është i detyruar të thërrasë dhe të dëgjojë mendimin e presidentit. Gjetjet e hetimit i kalojnë kuvendit nëpërmjet një raporti dhe brenda 20 ditëve zhvillohet seanca plenare ku votohet shkarkimi, minimalisht me 94 vota. 5 ditë pas këtij votimi, gjykata kushtetuese duhet vendos për shkarkimin e kreut të shtetit. Edhe Shëngjini u prek nga shtuhia e fortë e erës dhe rreshtit e shiut, ndërsa banorët shprehen se u gjetën të papërgatitur përballë saj. Plazhi i Shëngjinit ishte një nga vendet që u prek nga stuhia e një natë më parë, me erëra të forta dhe rreshje shiu. Për pasojë janë shkëputur tenda nga lartësitë, duke goditur automjetet e turistëve që ishin të parkuar. Dëshmitarët tregojnë momentet e ardhes së menjëhershme të stuhisë dhe fuqisë së pazakon të saj. Ka kanë fraksione sekondash që ka kjo ngjarje për sipër se nga gorëzi ngjo, vetëm se jena trem shumë. Stuhia që është shumë e fortë. Që një furtunë shumë e madhe. Ne dolim kështu në për balkone, po ishe e pamundur të dilej jashtë, sepse era e fortë filloi të merrte karrige, tavolina. Për mua ka qenë një rast i veçantë sa kam parë në jetën time një stuhi të tillë. Madje për disa një stuhi e tillë nuk ishte parë ndonjëherë në këtë zonë gjatë viteve të fundit. Kemi cikloni, po u prit çështo. Hera poshtë na ka ndodhur. Unë jam që 6 vite këtu. Hera poshtë 6 vite vijnë rregullisht. Fatmirësisht stuhia një natë më parë kaloi vetëm me dëme materiale, pa shkaktuar persona të lënduar. Një stuhi e fortë u përplas mbrëmjen e së martës në Bregdetin Adriatik në rajonin e Ascoli Picenos në Itali. Pushues dhe turistë u larguan me vrap nga plazhi ku shënuan dëmet konsiderueshme. Era e fortë që shkoi deri në 150 km/h ngriti në ajër çadrat dhe shezllongët aty, objekte fluturuan ndërkohë edhe nga terracat e pallateve. Moti i keq ka përfshirë zonën e Marquez duke shkaktuar bllokim të rrugëve dhe rrëzimin e pemëve. Në Ancona pati ndërprerje të energjisë elektrike, ndërsa në Livorno parqet publike dhe shkollat u mbyllën. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama prezantoi ligjin e ri për mbrojtjen civile. Në të, përveç ngritjes së një agjencie të re kombëtare, parashikohen detyrime të qarta, jo vetëm për institucionet shtetërore dhe pushtetin vendor, por edhe për subjektet private. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile është institucioni që ngrihet rishtas me ligjin e ri të hartuar nga Qeveria për emergjencat civile. Më shumë kompetenca dhe autoritet, por dhe më shumë resurse, tha kryeministri, ndërsa nënvizon se fokusi do të spostohet nga reagimi te parandalimi dhe zvoglimi i riskut. Planet për emergjencat civile tani më do të jenë të detyrueshme, edhe për institucionet shtetërore, edhe për subjektet private, në sektorët e shëndetësisë, të arsimit, mirëqenies sociale, turizmit, mjedisit. Dhe kjo do të lidhet me sanksionet qarta për çdo institucion apo për çdo subjekt privat, sikurse përcaktohet në ligj dhe funksioni i mekanizmit të inspektimit. Ligji i ri, shpjegoi Rama, përcakton detyrime dhe për subjektet private. Nuk mund dot që në përditshmëri t'i hapim gropën vetes dhe pastaj kur vjen furtuna t'i kërkojmë shtetit na nxjerrë nga gropa. Nuk mund dot që t'i bijem shkurt duke këputur kanalin e shkarkimit të ujrave për të bërë një hyrje me palma në një lokal dasmash, edhe pastaj të ankohemi pse shteti na prishi dasmën kur erdhi furtuna. Bashkitë shpesh të akuzuara për neglizhencë, gjithashtu do të kenë të përcaktuara qartë përgjegjësitë e veta. Ashtu sikur nuk mund dot që njësitë e qeverisë vendore të jenë të pavëmendshme, dhe jo vetëm të pavëmendshme, po nganjëherë edhe të papërgjegjshme, njësoj si një pronar i një lokali dasmash. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile do të vazhdojë të jetë në varësinë e Ministrisë së Mbrojtjes. Olta Çaçka, që drejton këtë dikasteri, quajti atë një hap të parë në ngritjen e një mekanizmi shumë kompleks për mbrojtjen e qytetarit, që parashikon hapësira edhe për vullnetarizmin.
Rikthehen debatet për reformën në Akademinë e Shkencave. Akademiku Artan Fuga prezantoi draftin e tij, ndërsa e cilësoi të dështuar reformën e hartuar nga Skënder Gjinushi. Ish ministri e Arsimit Lindita Nikolla pranoi censurën që i është bërë variantit Fuga. Reforma në Akademinë e Shkencave rikthen debatin në Komisionin e Edukimit. Akademiku Artan Fuga, i thirrur në seancë dëgjimore, ka renditur edhe para deputetëve kritikat për variantin e Skënder Gjinushit. Është një projekt ligji të shtuar. Edhe si frym, edhe si parim, edhe si mision, ka kërkuar audit nga kontrolli i lartë i shtetit dhe nga organizmat tjera. Jam këtu dhe ju kërkoj me shumë përnjësi të ngrini një komision hetimor parlamentar për të parë se çfarë bëhet me paratë publike në Akademinë e Shkencave. Akademiku Fuga kritikoi Ministrinë e Arsimit se nuk ka marrë në shqyrtim asnjë nga propozimet e draftit të tij për reformën në akademi. Fuga tha se synon rinovimin e akademisë, por sqaroi se nuk ka asnjë ambicie për drejtimin e këtij institucioni. Nuk kam asnjë interes personal në këtë që po them. Të gjithë deklarojnë mungesën e interesit personal, por dua t'ju vërtetoj që kam bërë deklaratë publike që unë nuk do të kandidoja për vendin e kryetarit të Akademisë Shkencave, sako që kisha marrë përsipër një perspektivë rinovimi dhe reformimi i saj. Ish ministri e Arsimit Lindita Nikolla ka pranuar kritikat e akademikut Fuga, si dhe censurimin që i është bërë draftit të tij nga Akademia e Shkencave. Më herët në Komisionin e Edukimit, drejtues të universiteteve publike shprehen kritikat për projekt ligjin e Akademisë së Shkencave, veçanërisht në pikat ku akademia ndërhyn për të vlerësuar kërkimin shkencor në shkollat e larta. Qeveria ka vendosur të shkarkojë drejtorin e ri të përgjithshëm të tatimeve Anton Duro. Lirimi vjen vetëm 3 muaj pas emërimit të tij në krye të këtij dikasteri, kur ai zvendçoi në detyrë Vasilika Vjeron. Arsyeja për këtë shkarkim mësohet se është mos realizimi të ardhurave, veçanërisht nga tatimi mbi vlerën e shtuar. Administrata tatimore i është nënshtruar riformatimi gjatë muajve të kaluar, veçanërisht në drejtorinë e hetimit tatimor. Pak ditë më parë, ministri e Financave Anila Denaj ka zhvilluar një mbledhje me drejtoritë rajonale për të analizuar arsyet e mos realizimit të ardhurave dhe për të miratuar planet dhe objektivat për pjesën e dytë të vitit. Duket se në këto plane nuk përfshihet më tashmë ish drejtori i përgjithshëm Anton Duro. Zoran Zaev kërkoi falje pasi, siç tha, ishte bërë viktime mashtruesve anti-NATO. Kryeministri i Maqedonas diskutoi mbi çështje të konsideruara si sekrete shtetërore me 2 humoristë rusë që u shtirën si ish presidenti i Ukrainas Petro Poroshenko dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev ka rënë pre një lojë të organizuar nga 2 komedianët e njohur rus, Vovan dhe Lexus. Komedianët rusë kanë telefonuar kryeministrin Zaev në zyrë dhe e kanë vënë në lojë, duke u shtirur si ish presidenti i Ukrainas Petro Poroshenko dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Incidenti ka shkaktuar një val kritikash nga opozita, pasi Zaev dëgjohet në bisedë duke folur për gjëra të konsideruara si sekrete shtetërore. Gjatë një konference për shtyp, Zaev kërkoi falje, duke thënë se ishte bërë viktime mashtrueseve me orientime anti-NATO. Isha viktime një shakaje të bërë nga një strukturë e mirë organizuar, e cila përfiton nga taktika, forma dhe mjetet e reja në një përpjekje për të diskredituar publikisht njerëzit dhe vendet me aspiratat euroatlantike. Kjo është një nga ato përpjekje për të dëmtuar drejt për drejt interesat tona strategjike për të përfunduar antarësimin tonë në NATO. Në telefonatat e publikuara nga komedianët rusë, Zaev ka biseduar me ta edhe për tema të nxehta si çështja e emrit me Greqinë, marrëdhënia Serbi-Kosovë, marrëdhëniet me Rusi, NATO-n dhe BE-n, mes të tjerash komikët duke u shtirur si Poroshenko, i thon kryeministrit Zaev se do të mund ta ndihmonin në lidhje me njohjen e autoqefalisë së kishës ortodokse maqedonase, por se për këtë duhet i paguante 100.000 euro patriarkut Bartolomej, me çka kreu i qeverisë duke të ishte pajtuar. Opozita e drejtuar nga VMRO, DPMNE-ja e ka quajtur një skandal serioz bisedën e kryeministrit me 2 mashtruesit rusë, duke kërkuar dorëheqjen e Zaev dhe të ministrit të jashtëm Nikola Dimitrov. Telefonatat kanë ndodhur disa kohë më parë, por u postua në YouTube ditën e hënë.
Sovranitetin, integritetin dhe paprekshmërinë e Kosovës do ta mbrojmë çdo çmim, ka qenë ky komenti i parë i kryeministrit Ramush Haradinaj për konfirmimin e tezës së shkëmbimit të territoreve nga homologu i Maqedonisë Veriore Zoran Zaev. Haradinaj në një status në rrjetet sociale premtoi se askush nuk do ta ndajë popullin e Kosovës. Në telefonat, Zaev thotë se plani i ndarjes nënkupton që Serbia të marrë 10 komuna nga Kosova. Kryeministri i Maqedonisë Veriut mendonte se po bisedonte me ish-presidentin Ukrainas Petro Poroshenko dhe sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ndërkohë reaguan pas deklaratave të kryeministrit Maqedonisë Veriut Zoran Zaev në lidhje me kufinë e Kosovës. Dhe ndryshe nga çfarë shpërpjekur të thotë Edi Rama, në fakt ky është një projekt serb që i shërben interesave ruse dhe serbe dhe jo një projekt perëndimor dhe amerikan. Ky është një projekt që i shërben qarqeve të caktuara që janë të interesuara për çdo lloj skenario gurzi, duke cënuar rënd interesat e Kosovës. Kush është ka shtyrë dhe interesave të kujt i shërben kryeministri i Shqipërisë që përfshihet me veprimet dhe mosveprimet e tij në një projekt tillë kaq të rrezikshëm, me pasojë kaq të rënda për integritetin territorial të Kosovës, por me pasojë tepër të rënda për rajonin dhe mjaft më gjerë se kaq, ashtu sikur sa dhe kryeministri Zaev nënvizon në prononcimet e tij. Kancelaria gjermane Angela Merkel shfaqi sërish problemet theksuara shëndetësore gjatë një eventi publik. Ajo komentoi episodet e përsëritura duke thënë se nuk ka asgjë për të shqetësuar pasi po merr një trajtim dhe është në gjendje ta bëjë punën e saj. Vazhdojnë problemet shëndetësore për kancelaren Angela Merkel. Për herë të tretë në disa javë, ajo u kaplua nga një krizë të dridhurash gjatë vizitës në Finland. Pamjet që bën më njëherë xhiron e rrjetit shfaqën Merkel teksa përfshihej nga dridhje të forta në krah të kryeministrit finlandez Antti Rinne gjatë një ceremonie ushtarake. Episodi është komentuar nga vetë kancelaria gjermane, e cila tha se nuk ka asgjë për të shqetësuar dhe se po merr një trajtim mjekësor. Megjithatë, Merkel nuk pranoi të tregonte se për çfarë po trajtohej. Duhet ta kaloj këtë problem dhe besoj se ashtu siç u shfaq, do të zhduket një ditë. Jam shumë e bindur se jam në gjendje të bëj punën time. Dy episodet të ngjashme ndodhen gjatë aktiviteteve publike në Ukrainë dhe Berlin. 64 vjeçarja nuk ka patur në të shkuarën probleme të rënda shëndetësore. Kritikat ndaj presidentit amerikan i kushtojnë postin ambasadorit britanik në Washington. Sir Kim Darroch dha dorëheqjen pas polemikave që shkaktuan emailët ku ai quante të paaft administratën Trump. Ambasadori britanik në Londër, Sir Kim Darroch, dha dorëheqje në vazhdën e polemikave lidhur me emailët ku kritikonte administratën Trump. Presidenti amerikan Donald Trump e cilsoi ambasadorin një idiot pas zbulimeve të emaileve ku ai e përkufizonte si të ngathët dhe të paaft administratën Trump. Kreu i Shtëpisë së Bardhë nxitoi të sqaronte se nuk do të bashkëpunonte më me të, por qeveria e Theresa May i shprehu mbështetjen e plot diplomatit, ndërsa njoftoi vendimin, kryeministria shprehu keqardhjen e thellë. Sot fola me Sir Kim Darroch dhe i thash se ndjej keqardhje të thellë, pasi ai e pa të arsyeshme të largohet nga posti. I gjithë kabineti ofroi mbështetje të plot zotit Kim ditën e martë. Vetë ambasadori tha se donte të jepte fund spekulimeve, duke shtuar se rrjedhja e informacionit ja kishte bërë të pamundur punën. Që prej rrjedhjes së dokumentave zyrtare nga kjo ambasad ka pasur një sër spekulimesh lidhur me pozicionin tim në zgjatjen e mandatit si ambasador. Dua të jap fund spekulimeve. Situata aktuale po ma bën të pamundur të vazhdoj punën, ashtu siç do doja. Duke u përgjigjur letrës së tij, zyra e shtypit vlerësoi Darroch për profesionalizmin e treguar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës propozuan krijimin e një aleance ushtarake në gjirin persik për të garantuar lundrim të qetë në zonë për anijet tregtare. Autoritetet amerikane njoftuan se nisma është mbështetur nga disa vende të rajonit. Shtetet e Bashkuara dëshirojnë të krijojnë një koalicion ushtarak ndërkombëtar për të ruajtur ujërat përreth Iranit dhe Jemenit.
Generali Josef Dunford dhe njëkohësisht kryetari i shefave të stafit në SBA tha se kërkon të sigurojë liri në lundrim në rajon, i cili garanton itinerarët kryesore tregtare. Shtetet e Bashkuara kanë akuzuar Iranin për sulmet ndaj disa naftëmbajtësve në maj dhe qershor. Generali Dunford tha se Washingtoni po bisedon me një sër vendesh që kanë dëshirë politike për të mbështetur planin. Me disa kontribues mund të kemi një mision të vogël, por ne do ta zgjerojmë atë në numrin e shteteve që do të dëshirojnë të marrin pjesë. SBA njoftoi se do të garantojë anijet e komandos dhe kontrollit, duke drejtuar përpjekjet e survejimit. Qëllimi kryesor i këtij misioni do të jetë garantimi i sigurisë në zonë dhe shoqërimi i anijeve tregtare. Ngushtica e Hormuzit dhe ajo e Bab al-Mandab janë pika strategjike për lundrimin e anijeve tregtare dhe ushtarake, pasi garantojnë qasje në gjirin persik dhe në detin e Kuq. Çdo ditë rreth 4 milion fuqi me karburant kalojnë në këtë zonë dhe shkojnë në pjesën tjetër të botës. Ndeshja e parë për para eliminatorët e Champions League-s ku protagonisti ishte Partizani dhe kundërshtar kishte Karabakun është mbyllur pak minuta më herët me rezultatin 0-0. Për këtë ndeshje do të flasim me kolegun Erald Kodele në një komunikim të drejtë për drejtë. Erald, përshëndes, mirëmbrëma atëherë. Çfarë ndeshje ishte kjo? Azerët në pjesën ndërmuese të kohës u dukën sikur nuk e rrezikuan Partizani, ndërkohë që Partizani rrezikoi disa herë seriozisht portën e tyre. Ishte një ndeshje me dy fytyra për të thënë drejtën në Arlin, pjesa e parë dominuar totalisht nga Karabaku, ndërsa në pjesën e dytë një Partizan totalisht ndryshe, një skuadër e cila arriti të luante si e barabartë përballë një kundërshtari që duhet theksuar është shumë më i fortë, jo vetëm në letër, por është një kundërshtar me element shumë cilësor, një skuadër e cila Europën e ka ambientin e saj sepse ka luajtur në fazën e grupeve të Champions League-s, ka luajtur në fazën e grupeve të Europa Ligës, megjithatë Partizani arriti të befasonte, arriti të mbante portën e paprekur, rrezikoi, provoi të shënonte gol, madje goditi edhe traversën, ishin të pafat të kuqt. Gjithsesi ky barazim 0-0 është një rezultat mjaft i mirë duke llogaritur edhe kundërshtarin që shorti vendosi përballë të kuqve. Ndërkohë, Erald, me këtë rezultat, Partizani çfarë llogarish bën për ndeshjen e kthimit? A është më i avantazhuar? Ndeshja e kthimit tani, Partizani duhet të luajë, duhet të mos pësojë, ose të paktën duhet edhe të shënoj gol, por kryesorja do të jetë të mos pësojë, ndoshta për të provuar që të kualifikohet në llotarinë e penalltive, ashtu si ka ndodhur edhe më parë përballë Ferencvaroshit, kur Partizani përkundër të gjitha parashikimeve arriti të kualifikojë, do të provojnë edhe tani të kuq të bëjnë surprizën, por duhet theksuar se është mjaft e vështirë, sepse Karabaku është një skuadër që mbi të gjitha në këto faza kaq të hershme të Champions League-s e ka treguar që luan lehtëshëm, mund ta themi, kur në transfert, për të tentuar më pas të mbyllë çdo diskutim në ndeshjen e kthimit në fushën e vet. Kështu ndodhi edhe me Kuksin gjatë edicionit të kaluar kur azerët u përballën, pra luajtën këtu jo si një skuadër superiore, megjithatë arritën që të mbyllin çdo diskutim atje. Por ky barazim e vendos Partizanin në pozita mjaft të mira, të paktën nga ato që parashikoi përpara kësaj sfide, sepse tani Partizani ka 90 minuta, ka një finale të madhe të sezonit për të arritur të kualifikohet në turin e dytë të eliminator të Champions League-s, aty ku në rast se arrin ta kalojë Karabakun do të përballet me fituesin e çiftit Dundalk Riga. Kundërshtarët e turit të dytë janë dukshëm më të thjeshtë se sa Karabaku, nëse arrihet kjo mrekulli për Partizanin. Më pas, faza e grupeve ndoshta do të ishte një arritje e jashtëzakonshme të kuqve në këtë edicion. Në Europa League të paktën. Erald Kodeli, të falenderoj për këto informacione dhe këtë komunikim të drejtë për drejtë. Pas Partizanit, ndërkohë është radha e Kuksit, Teutës dhe Laçit për debutuar në arenën ndërkombëtare në këtë sezon. Të parët që zbresin në fushë janë dursakët. Teuta do të luajë në transfert me Ventspils, duke nisur që prej orës 16:45 të paktën në letër. Bregdetarët ishin skuadra me shorti më të favorshëm, edhe sepse rivalet nga Letonia janë një kundërshtar i kalueshëm. Në orën 17:30 është radha e Laçit për të përballur me izraelitët e Apoel Bershevas. Kurbinasit ndërkohë do të provojnë të shfrytëzojnë faktorin fush dhe ashtu si edhe një vit më parë, ata synojnë të realizojnë surprizën përballë një kundërshtari më të fortë. Ndeshjen e parë në transfert e luan edhe Kuksi.
Në kampionët e Shqipërisë ndeshen me Debreçenin. Skuadra e drejtuar nga Ernest Gjoka zbarkoi në Hungari, duke u akomoduar në hotel vetëm në orët e para të mëngjesit të kësaj mërkure. Ndeshja ndërmjet Debreçenit dhe Kukësit është përcaktuar të luhet këtë të njëjtë prej orës 19. Publikohet edhe në Shqip vëllimi i dytë i trilogjisë së gurëve të çmuar nga Kerstin Gir, autores që me udhëtimin në kohë ka joshur edhe kineman për produksione filmike. Nëse ju pëlqen shekulli i 18 dhe do doni të jetonit për pak kohë në këtë periudhë, atëherë lexoni këtë verë Blu Safiri, një libër për vëllimin e parë të së cilit me siguri keni dëgjuar. Flasim për trilogjinë e gurëve të çmuar nga Kerstin Gir, një bestseller që ka tërhequr edhe kineast për ta kthyer atë në një produksion kinematografik. E Kuqe Rubini ishte vëllimi i parë që botimet Pegi prezantuan vitin e shkuar. Këtë verë ju sjellin vëllimin e dytë, Blu Safiri. Personazhi kryesor, Gwendolina, është një vajzë krejt e zakonshme në fillimet e veta, sidomos tek E Kuqe Rubini, me cilin lexuesit janë njohur tashmë. Dhe ajo ka zbuluar tashmë që nuk është një vajzë e zakonshme, një 16 vjeçare e zakonshme, por ka një dhunti, ka dhuntinë e të udhëtuarit në kohë. Dhe gjë të cilën e Jema ja ka fshehur pikërisht për t'i siguruar një fëmijëri shumë të qetë dhe shumë normale. Mirë po, fati i paracaktuar do mos që e sjell Gwendolinën tashmë në atë që është e parazgjedhur të bëj. Por misteri nuk zgjidhet as në këtë vëllim. Baron asiguron se vëllimi i tretë i kësaj sage po përkthehet, e deri atëherë ju fton të lexoni këtë vëllim që do t'ju bëjë të udhëtoni edhe ju në kohë. Unë do të thoja që është një nga ata libra që mund të lexohet nga të gjitha moshat, do të thonë duke filluar nga mosha 14 vjeçare, mund të lexohet pa më të voglin dyshim dhe me kënaqësi, sepse është një lexim i këndshëm, i lehtë, me shumë fantazi, me shumë mister brenda, dhe gjithsesi është një nga ato leximet që të përcjellin dhe të njohin me situata të ndryshme në kohë të ndryshme dhe në periudha të ndryshme. E gjelbër Smeraldi do të jetë ngjyra e fundit e kësaj trilogjie, tani më të përhapur në të gjithë botën. Mësojmë tani se si do të jetë moti në vijim me Tanja Porja. Përshëndetje të nderuar shikues të A2 le të shohim së bashku çfarë do ndodh me motin por në vijim. Në fakt, rreshtet e shiut në pjesën më të madhe të territorit shqiptar do të mbeten prezente, situatë kjo deri pas mesnatës, ku rreshtet tërhiqin gradualisht në qendrë dhe në zonat juglindore të territorit shqiptar. Në juglindje, vranësia dhe rreshtet do të mbeten prezent edhe gjatë pjesës së parë të ditës së nesërme, ndërkohë pas mesnatës pritet kthjellim gradual i motit, fillimisht në veri dhe më pas në zonat qendrore. Gjatë gjithë ditës së nesërme, duke filluar nga ora 10 dhe në vijim, pritet që moti në territorin shqiptar të mbizotërohet nga kthjellimet. Për sa i përket temperaturave, edhe nesër ka një rënje tjetër të temperaturave në mëngjes dhe në mesditë, më e ndjeshme gjatë orëve të para të mëngjesit, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në rang territori të luhaten nga 8 vlera më ulët në skajin verior të Shqipërisë deri në 28 apo 29 gradë Celsius, maksimumi i pritshëm për mesditën e nesërme dhe kjo në zonat juperëndimore të territorit shqiptar. Ndërsa kontinenti evropian për ditën e nesërme paraqitet sërish me kthjellime dhe vranësira kalimtare kjo në zonat perëndimore, por edhe në zonat pjesë më të madhe të Europës jugore si edhe në Europën qendrore, ndërkohë vranësira dhe rreshtet vijojnë të lokalizuara në zonat lindore të Europës, ku më problematike situata paraqitet në juglindje të kontinentit dhe kryesisht mbi gadishullin e Ballkanit, ku priten rreshje me intensitet mesatar dhe intensiv mbi një pjesë të Shqipërisë, por edhe në Maqedoni dhe një pjesë të Bullgarisë. Përsa i përket temperaturave për ditën e nesërme, vijon rënja e lehtë e temperaturave thuajse në të gjithë kontinentin evropian, duke përjashtuar vetëm gadishullin iberik, ku vijojnë temperaturat të jenë të larta si në orët e mëngjesit, por kryesisht në mesditë, ku pritet që maksimumi gjatë ditës së nesërme të ngjitet në 37 apo 38 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2. Bashkë me pafshim. Mirë, shohim edhe një herë bashkë titujt kryesor të ditarit. Kreu i gjykatës së lartë Xhezahir Zaganjori dorëzon 10 prova të reja për të kaluar testin e vettingut. 33.000 dosje presin shqyrtimin në gjykatën ku kanë mbetur vetëm 2 antarë.
Partia Demokratike kërkon hapjen e kutive të votimit të 30 qershorit. Sekretari për çështjet zgjedhore Ivi Kaso shpjegon se paralelizmat me kërkesën e socialistëve 10 vite më parë nuk qëndrojnë. Shkarkohet pas 3 muajsh në detyrë drejtori i përgjithshëm i tatimeve Anton Duro, shkak për largimin nga detyra mësohet se ka qenë mos realizimi të ardhurave veçanërisht nga tatimi mbi vlerën e shtuar. Zoran Zaev konfirmoi shqetësimet e tij dhe të kancelares Angela Merkel për ndryshime kufinshme mes Kosovës dhe Serbisë. Rrëfimi i tij doli gjatë një kurthi që i ngritën 2 humoristë rusë që u shtirën si ish presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg. I jep dorëheqjen ambasadori britanik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Sir Kim Darrow, ku përfshi në një incident pas daljes së emaileve sekrete ku ai quante administratën Trump të ngathët dhe të paftë. Me këto informacione kemi mbritur në fund. Ju mund të klikoni gjithashtu edhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, ku do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë natën e mirë.